Shumë vit
Dijon. Rue Dijonash Kuamas. Dijonoi ki Shqipëri ki ti jeni shnosh e të mësoni. Ato mëni sa më mirë për vejti. E ti përgatit një për jetë njemi. Prej Tërnovësit për jetë në Turki. Pi 1958-ës. Mirë për herë mendojmë për Tërnovësit. Edhe kemi kef me ndi mirë për këtë shkollë edhe për juve. Kjo në kashti këti investojnë në këtë shkollë si mas mësime tonë. Por kefi është edhe majmë për kohën që vjenë. Në nuk dojmë kërsojmë për juve. Dhe ju ndimojmë edhe juve mësoni e punoni sa më mirë. Ju faleminderit. Mirëdita në zansë. Unë jam një Tërnovçani. Unë letë këtu edhe unë shkollën të vjeqaren e kom baru këtu. Gjithë në Turki edhe kemi arë me shumë nga Turkia. Sajnë